Një gotë nga ky lëng dhe do të keni rroba të bardha si të sapo blera. Mbajtja e rrobave të bardha dhe të shëndritshme si në ditën që i keni blerë është me të vërtetë e vështirë. Ato mund të bëhen me njolla të ndryshme, si ato të djersitjes apo për shkak të pluhurit, apo mund të marrin dhe ngjyrën e rrobave të tjera. Kështu, anvisat përdorin detergjent zbardhues për të bërë ato të duken si të reja. Por përveç se nuk arrin dot që ti zbardhin dhe ti bëjnë ato si të reja, detergjentët përmbajnë dhe komponentë të cilët bëhen të rrezikshëm kur rrobat bien në kontakt me lëkurën. Mund të krijojnë alergji, reaksione, skuqje apo acarim kur ekspozohemi në diell. Ka disa metoda shumë të thjeshta që ju vinë në ndihmë dhe japin fund problemit tuaj. Lëngu i limonit është përbërë si ideal që ju duhet në këtë rast. Nëse rrobat tuaja i lani në lavatriçe, shtoni në të një gotë me lëng limoni. Nëse rrobat tuaja i lani me dorë, atëherë zhytini në një enë me ujë të nxehtë dhe shtoni në të një gotë me lëng limoni. Lëreni përgjatë gjithë natës. Në mëngjes vendosini në lavatriçe dhe lajni si zakonisht. Përsëriteni këtë procedurë derisa rrobat të zbardhen plotësisht.